Kthehemi në transmetimin e drejtë për drejtë. Zoti Neritan Ceka është në studio. Përshëndetje. Përshëndetje. Ju keni qenë ambasadori jon në Itali, atje po ti jesh njëherë ambasadori e gjithë jetën, dhe unë do duhet kisha thënë ambasador, po kam një lloj pengese, nga se ju jeni njëri i kulturës në përgjithësi, jeni njëri i arkeologjisë, ndoshta më shumë nga gjithë të tjerat. Kështu që ndërkohë ka kaluar vite, si më thënë, vazhdoni ju të jeni arkeolog 24 orë në ditë, apo ka fasha orare ku bëheni ndoshta një njëri i leximit ose mbase një shkrues ose merrni me politikë? Sot sam keni shkputur, kur atë telefon e mëgjes, ishe duke punuar për arkeologjinë, dhe nuk jam shkputur nga arkeologjia as në dhjetor të 90-s, as në janar në shkurt 91-s, duke qenë drejtor Institut të Arkeologjisë, shkoja në institut dhe pastaj shkoja në parti, ndërkohë që një pjesë e liderëve të asaj kohë, për shumë si doktor Berisha ose Leka Meksi, hikën e lanë zanatin, Leka shkëthyër, po doktor jo. Gjithmonë më ka bërë përshtypje kjo pasioni i disa njerëzve që naturisht njësoj janë në një kuptim kjo dashuria për pushtetin ekzekutiv, edhe doktor Berishës edhe doktor Ramës. Pavarësisht se cili është shtetar, cili jo, cili është scholar, cili jo, cili është i formuar, cili jo, këto pastaj janë fioritura që i gjejnë të tjerët, po ju vetë ju nuk e patët dëshirën për pushtet, një dëshirë dominante, më duket mua. U them që është e panatyrshme, për dy i kam të dy, po themi, koleg, duhet them për ata, sepse gjithë brezion nuk erdhi nga karriera, si që është në Perëndim, që e fillojnë me këshiltar bashkije, po të shohim karrierën e kujdo nga politikanët e Perëndimit, i kalon të gjithë shkallët derisa deputet për të bërë kryeministër, kurse brezion erdhi me mendimin që do ikte një ditë. Kështu ishim të gjithë mendimi. Ngjitja pas pushtetit, pastaj unë nuk dua ta shpjegoj, por them që nuk është e natyrshme. Kështu e mendoj. Jo se e kam lënë për vetë, edhe bëra një ulje të butë duke qenë ambasador në Itali, desha të largohem nga politika në një mënyrë më elegante, më shumë aristokratike. E keni bërë këtë? E kam bërë. Atje, nuk jam më në politikë, ti e sigurt. Dhe nuk e shikni politikën me vëmendje, apo e shikni ftohtë tani? E shoh me detyrim. Kam një detyrim, sepse jam nga njerëzit që kanë ndërtuar këtë shtet. Dhe çdo gjë, sa do pak, ndjej përgjegjësinë time, kjo është. Zotë Zeka, ju ishit një djalë në atë kohë, një zotëri i ri, le themi, Tirane, i realizuar profesionalisht, biri një familje aristokratike e dallueshme, e konfirmuar dhe e pranuar edhe nga dashakeqët, dhe ishit një djalë i butë dhe i kulturuar. Pyetja ime është kjo: ju keni qenë në fakt, ju keni qenë Partinë Demokratike në momentet e para, natyrisht doktor Berisha u bë kryetari i Partisë Demokratike dhe nuk iku kurrë, ka që thonë që nuk ka ikur akoma, edhe pse ai vazhdon të thotë gjithmonë që nuk kam më interes, merruni juve me ato që bëni. Një pjesë njerëzit sosh vazhdojnë të kenë obsesionin për ta quajtur Berishën të keqen e Shqipërisë, ndërkohë që të këqijat kanë ndryshuar dhe ndryshojnë her pas here, kanë vendin e tyre. Të të duhet ishte bërë një diskutim më i shëndetshëm. Pyetja që duhet ju bëj juve është kjo: keni pasur ju shans për të qenë drejtuesi i këtij vendi? Dhe në dy herë, në qoftë se nuk do isha larguar nga Partia Demokratike duke qenë nën kryetari i partisë, kisha shansin të zgjidhja një nga tre postet. Jo. Kurse era dytë është kur kandidova për presidenti Republikës. Mos harrojmë atë moment që mund të them që ju afrova ati objektivi, jo për si karrierë politike, por si një zgjidhje politike. Në qoftë se ju do kishit qenë kryeministri i Shqipërisë, një mandat o dy, ju vetë e keni përcaktuar çfarë e bën kryeministrin të quhet një kryeministër i mirë? Kur futet në themi në dimensionet e vendit që drejton. Ky është një vend ku janë regjistruar 4 milion vet, banojnë 2 milion se 2 kanë hikur. Pra është një nga 2000 qytetet e Europës që ka 4 miliard buxhet në vit, nuk po e marr nga banor, si banor mund të jemi pak më afër, mund të jemi tek 100. Por kjo është situata, ne kemi buxhetin,
kryeministri jon, se aty matet, sa lekë në xhep. Pra ka buxhetin e një qyteti, një nga 2000 qyteteve europiane. Dhe hiqet sikur do bisedoj me Shtetet Bashkuara, pastaj me do të më njanoj Kinën, pastaj nuk do bashkoj sidomos Turqinë me Greqinë. Po, ajo është një ngjarje mos e haroni. Ishte qeshia mitor. Po thoj nuk bekenist, po themi ju thoni që kryeministri në përgjithësi kryeministrat e Shqipërisë duhet të shëndetsohen mëndërisht dhe të kuptojnë që janë kryeministra të vegjël, të një Shqipërie të vogël, të një shqiptari të vogël për një periudhë të shkurtër që edhe ai që është shkurtër duket. Janë baritë një kopeje ku çdo ditë ca ja ha ujku, ca ja mbathin edhe s'kthehen më. Ky është bariu. Ky është bariu jon, ky është bashkë me aleancat ose kundërshtit ndaj kryeministrave të ndryshëm. Ju si një djali përkëdhelur, nuk të thoja narcizist, po i knaqur me veten, i realizuar, do kështë thënë unë, që mendonte që kryeministri i vendit mund të ishte edhe ai, sjelljen e tyre, për sjelljen e kryeministrit tani për shembull, e shihni një lloj përçmimi të lehtë elegant apo nuk ju dallohet asnjë shenjë? E shoh me një farë revolte për të ndresi qytetar, kur një person që ka merë diçka nga rroga ti dhe nga taksat e mia, dhe nga taksat e qytetarve, hiqet si një bej. Si bilek, kemi pas një term, belurçina. Ky është modeli që po ndiqet nga, më them, nga leadershipi sot në politikë, duket sikur kanë pushtuar këtë vend. Ky të jetë përshtypjen e një vendit pushtuar. Për herë të parë, pas shumë vit, që nga 40, po themi që nga 39-ta, Shqipëria pushtohet për herë të dytë. Njëherë pushtuan komunistët, ky është pushtimi i dytë i Shqipërisë. Pra, a mund ma elaboroni këtë? Në kuptimi kjo ndjesi që ju keni që vjen për shkak të një përzierje midis arrogancës, mosdhënies llogarisë, një lloj bullizmi dhe një lloj cinizmi, të gjitha ato që janë meizëm i ka ky sistem që është ndërtuar dhe kam idenë që nuk vjen vetëm nga dëshira për pushtet. Se mund të kuptoj që mund të ketë Putini një dëshirë për pushtet, duhet të ketë themi kryeministri i Turqisë, edhe këtu mbaron në nivelet që ne njohim, dhe më tepër vjen nga ajo, po themi, tradita e beut fshatit, që donte të ishte patjetër bej në territorin e vogël, që aq sa shifte nga kulla e tij, dhe së dyti Zoti më ruajt, duhet të ketë disa interesa të tjera që mund të jenë interesat ekonomike, siç thuhet andaj këtej, dhe siç del nga faktet. Që nuk kemi një, themi, vetëm orientus politik, nuk kemi vetëm ambicie politike, po këtu ka edhe një background që është backgroundi ekonomik. Ju keni qenë ambasador në Itali, pra praktikisht e njihni gjuhën shtetërore të... Ju e keni ndjekur Italinë nga raji shumë më përpara meje, por si dhe të gjithë ne kemi qenë të informuar gja. Po ndërkohë keni shkuar atje, ju keni takuar presidentin, keni takuar ministrin e jashtëm, etjera, etjera. Sot jam i bindur, jeni i ndjeshëm për atë që po ndodhë të Shqipëri, në një diskutim të madh të njerëzve që kritikojnë, që janë të shqetësuar për qeverisë në Shqipëri, dhe gjysma tjetër të cilët janë shumë të kënaqur, kanë shtrënguar radhët me militantizmin e tyre, janë të lumtur në këtë vend. Pra në këtë përballje të madhe, racionaliteti, irracionaliteti, shqetësimi dhe traume, sot ka patur një pikë takimi shumë interesante. Prokuroria e Catanzaros me Nicola Graterin kanë bërë hetime për pikë takimet shumë të rrezikshme midis ndragëtës, mafias vërtet kalabreze e siciliane dhe eksponentëve të shtetit shqiptar, kryeministri ka dalë dhe është tallur me ngjarjen duke thënë që kjo është një ngjarje që praktikisht nuk ekziston dhe domethënë budallëku i shqiptarëve për ta diskutuar këtë ngjarje është evident, sidomos i medias, në këtë rast i jemi. Pyetja ime është sa e njihni ju, sot se ka zoti ambasador, Italinë, do të duhet klasa politike, pra kryeministri dhe kryetari i bashkisë në Shqipëri, të jenë seriozisht të shqetësuar se atje nuk do t'i ndahen?
Mendoj që ka një dimension dhe më të madh se kaq, natyrisht kjo është i raport midis organeve kompetente, ku në fillim është policia, pasaj prokuroria, pasaj gjykatat. Edhe natyrisht që shkojnë shumë nga dalë, nuk është aq shpejt, nuk jam shumë i sigurt se sa kjo çështje që ka të bëjë me bashkëpunimin e ndragata me kriminalitetin shqiptar është ndjekur dhe, edhe në rrugën, po themi, Shko dhe hajde, si ne kemi një antenë, edhe në ambasadën tonë ka një punojës që merret pikërisht me ndjekjen e këtyre çështjeve. Unë nuk e di sa jemi angazhuar ne si shtet edhe sa jemi ftuar për të marrë pjesë. Kam përshtypjen pak ose as pak, sepse prokuroria e Katanxarës gjeti një rrjedh shumë interesante për ta sjellë lajmin në Shqipëri. Nuk i tha as pakut dhe as kryeministrisë, por i tha një gazetare që merret me kronikën në Zez në Itali, Alba Kepi. Kjo është solli në Ora News. Kjo është një lajm i keq. Patjetër, nëse ata nuk kanë bashkëpunuar me policinë dhe me prokurorin ton, do thotë nuk kanë besim. Pra ata mendojnë që nuk kemi të bëjmë me thashë themë, nuk kemi të bëjmë me kazan, apo jo, as me tepsi, si shtohet, por kemi të bëjmë me një gjë të rrezikshme. Dhe natyrisht që nuk kanë besim tek policia shqiptare dhe tek prokuroria shqiptare. Pra nuk dekonspirojnë kërkimet e tyre, hetimet e tyre, me një polici e cila nuk ka krijuar akoma besimin. Mua më vjen keq sepse kjo është unë kam punuar për këtë, mund të jem një nga themelusit e bashkëpunimit ngushtë midis policisë shqiptare dhe policisë italiane. Ishte koha kur në policinë e brendshme vendosëm atë që quhet delegacioni italian, përbësh nga Guardia di Finanza, policia e shtetit, policia kufitare. Pra kemi pas me vërtet një bashkëpunim shumë ngushtë dhe operacional. Dhe kam vënë re se kohët e fundit ose vitet e fundit ky nuk ka funksionuar në mënyrë të rregullt. Pra nuk kemi operacione të cilët ndiqen në mënyrë dypalshe. Dhe kjo tregon që nuk kemi vetëm atë që unë ndjej si turp. Tani një lloj damkosje të jesh shqiptar, mund të ke drogën nga prapa, kemi edhe këtë tani. S'na mjafton e gjithë tjerat, po kemi edhe faktin që e shesin vendin tonë shumë lirë, po dhe shumë shtrejt, me atë 20%. Pra, si më gjë tjetër, vetëm një hije e Italisë së viteve 60. Italianët e dinë mirë. Praktikisht edhe në përgjime ishte thënë kjo. Pikisht, Shqipëria është si kalamria. Italianët e kanë akoma kujtesën dhe pasojat që pati ky bashkëpunim i politikës me krimin në Itali. Akoma vazhdon kjo luftë, natyrisht është lokalizuar. Nuk mund të themi që është në Milano, është në Italinë e Veriut, por në rajonet e caktuara të Italisë vazhdon ky bashkëpunim dhe vetë fakti që është Katanxaro kuptohet që ka një lidhje midis asaj që është Kalabria, që për ne është shumë e shtrenjtë, sepse atë kemi dhe edhe Breshët, kemi gjakun tonë. Është një vend ku punohet në fakt, po është një vend ku ka mundësi, ka një kanal cili është hapur drejt Shqipërisë. Ju me siguri e keni ndjekur atë që ka ndodhur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në datën 6, protestues të nxitur nga presidenti Trump kanë hyrë në Kapitol për të ndryshuar rezultatin e zgjedhjeve, të cilat nuk u pranuan nga presidenti dhe nga gjithë mbështetësit e tij. Në diskutimet që po bëhen sot në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në Kongresin e Senat, por edhe nga pandit, nga njerëzit që japin mendime në televizionet ndryshme, është thënë që ka patur një është ngritur në këmbë, si më thonë, jo vetëm liberalët, por në përgjithësi dhe zona e gri e mesit, që nuk është as demokrate, as republikane në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, duke e konsideruar presidentin, sipas tyre, narcizist, bosh, të shtak, por flamboyant, si më thënë, me tangrëllik, Trump si të rrezikshëm konstitucionalisht për fatin e Amerikës, për dillet e Amerikës dhe për çdo gjë tjetër aty brenda, dhe u organizuan që ai të ikte, nuk e harroi përdorimin e fjalës dangerous, i rrezikshëm. Kryeministri Rama ka një pretendim që më duket i natyrshëm për njëri që është në pushtet 8 vjet, për të mbajtur në pushtetin edhe 4 vjet të tjera, pra dhe një mandat tjetër. Kritikët e zotit Rama thonë që duke patur parasysh që është një kryeministër që në historinë e tij do të mbahet mend për kanabizimin e qëllimshëm të vendit, kriminalizimin e administratës 20%, shkatrimin e Tiranës reale për të ngritur kullat,
e shumë largimin e shqiptarëve, marrëdhënien me Erdoganin, ndarjen e Kosovës, si më thënë, është një package që nuk do ta bëj të lumtur kur të jetë plak dhe të dëgjoj fëmijët e shkollave që ta portretizojnë. Edhe është një betejë e lumtur e humbur e tij atëre, edhe pse mund duket fituese tani. Pyetja ime për ju është, duke njohur antropologjinë e formës së kokës së shqiptarëve, do të duhet që ta konsiderojmë shqetësimin për një mandat të tretë të rrezikshëm në raport me parimet bazë të demokracisë, të mirëqenies në Shqipëri, apo duhet i japim të drejtën njerëzit që në qoftë se dash ka kaq shumë, ndoshta le ta marrë edhe mandatin e tretë. Si më thua, unë nuk e kam konsideruar të rrezikshëm, për të thënë të vërtetën, aty është ka arsyet e tij që mbledh kaq pushtet, të cilat nuk i mban dot. Njëri që i dalin kaq probleme, kanabisi, droga, 20% që po themi milje detare, edhe unë nuk e di pse i duhet pushteti kur nuk ka të na thot një gjë që e ka mbaruar. Apo të na thot që ja e mbarova këtë rrugë, mbarova këtë tunel. Secili nga kryeministrat kishte u fut në NATO, tjetri lëvizja lire shqiptarëve. Pra kishte secili nga kryeministrat që kanë kaluar e ka pas një sukses. Ky që atë që s'e ka bërë për 8 vjet, nuk mund ta bëjë edhe për 80 vjet tjerë. Në sigurt. Do të thonë do kemi këtë lloj kënete që është krijuar, këtë lloj rrumpalle, se ky është vendi i rrumpallës, në qoftë se me të vërtet i ndodhin këtij njeriu. Dhe ky është një dashamirës si popullit, po këti ja hedhin vazhdimisht, ja hedhin policët, pasaj hedhin financierët, pasaj ja hedhin politikanët e ti, kështu me radhë deputetët. Si duhet më tepër pushtetin? Kështu që unë mendoj që nuk është çështja e popullit. Kjo natyrisht ka pasur një periudhë populizmi, sepse edhe Trumpi nuk ishte i vetëm. Trumpi është prodhim i Amerikës së thellë. Ne mendojmë Amerikën me të vërtetë është vendi i demokracisë të ndritur, po i elitave të ndritura. Pastaj ka një masë të madhe që jeton në fshat, siç e kemi parë në filmet amerikanë. Dhe ajo vepron me inerci, pra kthehet tek tradita, kthehet tek vlerat me një farë inercie, për të kundërshtuar iluzionet që krijojnë populistët e tipit Trump. Dhe këta nuk janë vetëm atje, ke Hungarinë, hipën mbi tanket në 50 dhe... Po, dhe tani komandonja e kryeministrit që s'kanë ndryshim të madh as nga Erdogani, as nga Rama, as nga Trumpi. Ky është janë ata që qeverisin sot Poloninë apo jo. Ata që janë në Slovaki. Pra kemi një prodhim i cili është botëror, është një globalizim i tipit populist. Por unë mendoj që kthesa në Amerikë, që e kam pritur me shumë dëshirë, them drejt, nuk e kam mirë pritur Trumpin, por kam mirë pritur lëvizjen, hikjen e tij, pavarësisht nga aventura me cilën e mbylli populizmin e tij, dhe ajo që do t'i them shqiptarëve, edhe kam thënë shumë herë, ne nuk na duhen as Trump, as Erdogan, as Putina. Ky është një vend i vogël. Ne nuk do bëjmë politikë botërore. Ne duhet kemi njerëz të butë në pushtet, njerëz të cilët nuk shajnë, nuk ofendojnë, nuk krijojnë armiq. Për shembull, sipas mendimit tuaj, një kryeministër normal në Shqipëri, identikitin, si do ta kishte? Paka shumë si unë. Jo se i them shqiptarëve që po të gabim. Nuk ju ofro. Vetëm këtë përgjigje nuk prita, por ju falenderoj për cilëtërsin. Nuk ju ofro. Po, o them, më do të thoja si Lul Basha. Sepse këta, qa bën? Populli shqiptar e shikon ato që nuk shan, ka një program, i thot do ngre rogat, do ju ngre pensionet, ku t'ju na i thot, unë e kam pas babajnë dëshmor, a i tjetër thot e kam pas brigatier kooperative, ne na sundon fshati akoma, ky mentalitet i njerëzve që hiqen si të majtë, kur nuk kanë asgjë me të majtën, sepse majta është ideologji, por është dhe gjendje sociale. Këta janë poshtë, janë më poshtë se majta, këta janë lumpen proletariat, si që ka krijuar ky vend një pjesë popullsisë. Dhe kjo parti nuk është një parti e majtë, kjo është partia më e djathtë që kemi pas ne. Pra kjo është partia e njerëzve të pasur, kjo është partia që PPP-t, kjo është partia e cila shikohet i ka ca lidhje të dyshimta me kolegët e së djathtës, sepse Ndrangheta nuk është proletariati apo jo, nuk është e majta. Pra në të gjitha drejtimet
vetëm të majt nuk ka këtu në Shqipëri. Pra këtu ka, si që kam thënë, o ka sojli, o ka sojsës. Pra, popullit shqiptar duhet të bëjë zgjedhjen. Pra të marrë një sojli, në kuptimin e njeriu të butë, njeriu që skrion probleme, njeriu që nonë in cerca... Ju doni të më thoni mua... Nonë in cerca di guaj, po të themi italisht. Pra, që se kërkon vetë Belan, po që desh kjo punë, që del në konferencë shtypi, bën një deklarat e cila dorëzohet nesër, nga prokuroria Katanzarës, është rëzuar në sytë e shqiptarëve të mençur, po edhe këtyre shqiptarëve që smushin mirë. Edhe këta nesër do harrojnë që janë bi dëshmorësh, mbesa e kryetarit kooperativës, ku diun kushrira e antarëve të skuadrës pushkatimit, e antarëve ku diun të sigurimit shtetit, edhe ky është elektorati i cili pak nga pak po zhduket nga jeta politike. Do kthehet ai lloj votuesi i cili kur shkon në për të votuar do lexojë një herë programin. Sa i ulen taksat, sa i ngrihet rroga, sa i ngrihet pensioni, ç'fiton në shërbimin shëndetësor dhe të ketë një njeri të butë përpara. Ëh? Njerëzit e fortë tani ne nuk i fusim në fis. Pra, kush i jep vajzën këtyre tipave? Apo 1000 Bile, ju kanë dhënë vajzat. E kuptoj, jo vajzën, po shumë vajza. Po kam pyetur atje në Kal, kur isha në ekspedit, pyeta një nga këta, pse u do të majtat? I thash të kishe 1000 vajza. Ja ipje kur ishte akoma eri, ti kryeministë jo tha, nuk e ipje. Po votën, po votën. Po tash vajza është më rëndësishme se vota. Oh, me qëra fjala. Natyrisht një ngjarje e sotme është një ngjarje sensacionale në një sens. Për një njerëz të kulturuar mesatarisht ose që dëshiron të lexojë, të dëgjojë, që ka vëmendje, që ka quest, pra kureshtje. Dhe që përpiqet analizoj, ne nuk po themi që të futemi në parti. Unë për shembull, unë jam i bindur që llapën e gjatë e kam të pashmangshme, sapo cili do kryeministër tjetër të vinë pushtet, nuk ka shans të ndryshoj, se është e brendshme, kush e di ç'është një vulkan idiot në një kuptim këtu brenda për brenda që nuk e kam në kontroll. Megjithatë, njerëzit me shumë ata që një pjesë e njerëzve që për cilët ju folët, gati nuk e pranojnë këtë logjikën që ti mund të kesh një përshpejtim, mund të kesh një xhiro më të shpejtuar për të analizuar dhe për të nxitur në disa konkluzione. Nuk duhet presësh në mënyrë otomane, me raki, se asgjë nuk ndodh në këtë vend. Thënë kjo. Përveç logjikës famshme, profesor Ceka, se ngjarjet e Shqipërisë zgjatin 3 ditë dhe pastaj harohen, që është përdorur edhe nga propaganda shtetërore për të delegitimuar, ridikulizuar ngjarjen, derisa të harohet dhe të vinë ngjarja tjetër. Pra, ne vëmë re një lloj mpirje të publikut në Shqipëri, që mund mos jetë dhe vetëm shqiptare, mbase ndodh edhe në botë. Ju që e njihni arkeologjinë edhe të mendimit dhe të reagimit, për shkak të se keni studiuar, ndoshta, nuk e di, skelete ose nuk e di, arkifakte etj. Keni dhënë një shpjegim pse jemi në një situatë mohuese, në një situatë të pafuqishme dhe pse ngjarja nuk ka peshën e duhur në këtë vend? Shiko, ka edhe përpara me shumë njerëz që kanë shtruar këtë pyetje dhe janë munduar të japin përgjigje ose në mënyrë më thjeshtë, siç thot Konica, po që është, po themi se qenë mbi Vlora afërsisht që shqiptarët nuk duan qeverisën, duan të drejtohen. Don kam pas gjithmonë një dëshpërim, elita intelektuale shqiptare e shkputur një farë mase nga pjesa tjetër e popullit që nuk i ndiqnin në idetë e tyre liberale, në idetë e tyre iluministe. Kjo ka ndodhur, një konflikt midis mendimit intelektual shqiptar që është në nivelit europian pa dyshim dhe themi mentalitetit masiv shqiptar i cili pavarësisht se kultura e tyre është e nivelit europian, është pak më mirë se nivelit europian. Për këtë të siguroj, prapë së prapë janë të lidhura me mungesën e komunitetit. Pra nuk kanë solidaritet, mungon solidariteti. Ndjeshmëria e cila është tipike për popujt, po themi,
nuk do të thotë me shije për popujt. Ku është gjermanikët, anglosaksonët e kanë këtë idenë e unitetit e bashkisë. Dhe galët e kanë, në kuptimin ajo pastaj u transferua edhe patjetër. Por po marr ato që kam i kam pak ke prekur. I kam edhe më për zemër. Kështu që ky është problemi, po është një popull ama që kur vendos një gjë dhe un kam përvojën e madhe me vuajtje, do them, të 90-s, kjo ishte gjendja e shtatorit, tetorit, të vitin 1990, kishte hikur kadareja i fundit nga ata që hikën nga Shqipëria, dhe kishte rënë një heshtje varri. Edhe unë lezoja mi gjenin, ku do në vëndin tonë, valojnë flamujt e një melankolie të trishtuar. Kjo është gjendja. Dhe pastaj, në një moment, ndodhi shpërthimin. Ne jemi popull që shpërthejmë, akumulojmë, si do shpërthejmë? Ka mënyra ndryshme. Unë nuk jam se pritet që të dalim në rrugë, të protestojmë, kemi dalë. Unë besoj që vitin e kaluar pati shfaqje me të vërtet të qytetarisë shqiptare. Por besoj që nuk është larkë votimi dhe jam sigur që ky vënd ka më shumë qytetarë se që mendojnë ata që drejtojnë. Pra, se nuk është vetëm arbitrariteti, aroganca, për është klonimi i vetëvetes, e keqja e pushtetarve tonë është i klonohen me qëllim ose pa qëllim në i mënyrë që është me shpejt se Covid-i. Miliona reflektime të cilat që a i fundit farë që ka ati ke dera spitalit, ati ku dion, ati që pastron mundohet edhe ajo të njaj ati të madhit për nga mënyra se si përfiton nga i pik pushteti që kanë dhënë. Nuk është e trisht. Unë besoj që është optimiste, ne jemi mësuar të adunë këtë popull, ashtu si që është. Nuk është se kemi një dashuri që vjen nga duke lexuar në infrashrin, apo duke lexuar ndremjetën, duke lexuar mi gjenin e kështu me radhë për vuajtjet e tyre, për heroizmat që kanë bërë me nonë. Nuk kemi romantike, domethënë. Por e kemi prekur me dorë, sidomos unë si arkeolog, jam rritur që 6 vjeç në ekspeditë arkeologjike, në Baltë dhe Mizeqes, me dha mizeqarët, që njerëzit mendojnë se janë shumë të butë, që ulin kokën, edhe po gjë që s'është as pak e vërtetë. Dua t'ju pyes për disa elemente të këtij vendi për të cilat më intereson mendimi juaj dhe nëpërmjet natyrisht ju shpresoj të nxitet një debat pavarësisht nga amullia dhe nga mpirja e përgjithshme, nga trishtimi migjenian. Janë të çiltër kur thonë që teatri në Prishëm se ndërtesa ishte e pavlefshme dhe jo, nuk mund të qëndronte në këmbë? Jo, nuk janë budallaj. Sepse ka qenë vetë kryeministri, kur bë ministri i kulturës, i cili pati ide në shkëlqyrë, do thoja, që vuri gjithë kompleksin arkitektonik, me boshti cilit ishte bulevardi, në nëmbrojtje se monument kulturë. Ishte një avancim i gjendjes, ne ishim ndaluar, në atë kohë unë kam punuar të Instituti Monumente për kohë gjatë, por me njerës si jemi në Riza, Aleksandr Meksi, Hasan Albani, Apollon Bache, për të thënë, Gani Strazimiri, që është një pleja dhe shkëllqyër, Lazar Papajani, Koqo Zheku, është pa fund lista. Dhe ishim ndaluar që nga monumentet më të hershme, që nga shpellat e paleolitit, e deri tek, po themi, vite 30, deri aty këshim arritur, se nësë me komplekset e Koqës, me lagjet e vjetra. Dhe futja e arkitekturës, cilën e konsiderën e fashiste, ishte një hapë për para. Dhe u futë si kompleks, jo si, përthemi, një nga një si element. Dhe aty bënde pjesë, edhe ajo Tiranë që kishte mbetur, kishte shpëtuar nga masakra që bënë në vitet 60, kër u prish pazari vjetru, ndërtua Palati Kulturës, që është një shablon i marë nga gjithë vëndet e kampit socialist në atë kohë, sepse arkitekt italian këshin lëni këtë loj kombinimi. Pra, ishte pjesa moderne e Tiranës me aksin e ri dhe pjesa e vjetër se këshin problemat dhe ta prishnin. Por, italianët këshin përvojt gjatë në kombinimet tila. Kështu që
Teatri nuk ishte i vetëm, pas teatrit është Konaku i top tan, Konaku numër 1, Konaku numër 2 që është brenda Kalas, është Kalaja, është Pallati Mbretëror që është i shkollës së Gropiusit. Ën është një vepër me rëndësi arkitektonike, është Akademia e Shkencave dhe gjithë kjo duhet vlerësuar dhe plani francez ka parashikonte vlerësimin e kësaj. Se këta njerë dalë me planin francez, pasaj dalë me planin kines, apo jo, dhe pasaj dalë me planin albanez. Plani albanez është na këtë dhe mjep këtë 20%. Pra, kjo është një aferë për mua, është një aferë përveç ati kapadaj lëkut, që unë i kundërvijem gjithë aktorëve, gjithë atyre që i kam pas miq, i kam pas shokë për para, kam qenë një pjesë atyre, sepse sot jam kryeministër dhe me që jam kryeministër, ata si janë askushit. Pra, unë nuk them në gjë që e kam shpikur vetë, mënyra si u dha dhe ajo që prodhimi i saj është një katastrofë, jo vetëm për teatrin, po dhe për atë që kam betur dhe ajo do zhduket pak në pak. Flasim pak për shijet. Kur ju përmendët individët e kulturuar e të sofistikuar, me siguri referoheni natyrshëm dhe shijet kërkojnë, siç ne e dimë, një punë edukative shumë të madhe që zgjatet në breza, që sofistikohen, sepse nuk është punë i nati, nuk është punë mbasi edhe veprimi momental, edhe të duash ti nuk i bën mbritjet këtë skulpturimin kulturor të njerëzit kaq kollaj. Prandaj kanë vlerë gjyshrit. Edhe stërgjyshrit e kushta qoftë që bën punëra të mira në raport me përcjelljen e ADN-s. Flasim pak për shijen dhe flasim pak për qasjen ndaj tyre. Stadiumi Kombëtar Qemal Stafa, pa u ngritur ajo 20-qja e famshme, shumë brutale për hir të vërtetës, ishte një ndërtesë... E tjene pambaruar, është një stadium që nuk përfundoi. Ishte një ndërtesë perfekte. Natyrisht e orientuar me atë, me këtë pjesën musoliniane, shumë interesante. Profesor Ceka, duat ju bëj një pyetje që ka të bëjë në fakt me atë që ju ndjeni personalisht pa dhënë arsyetimin pse. Ju duket stadiumi i sotëm i bukur dhe një arritje arkitektonike? Do të citoj Max Weber, është njëri që nuk bënte kompromise. Ka qenë një nga miqtë e mi të largët dhe të afërt. Kështu i trajton të miqtë Maxi. Si që më takoshim gjithmonë të Galdetek Akademia Arteve, ishte prezent në gjithë koncertet dhe unë kisha një farë, kështu nostalgje të vjetër pra të salë. Dhe kur dolim që ande e pa të përpara, dhe tha, po mirë më tha, si mund të ndërtojë, tha, përpara një kompleksit tilë që është sheshe në Tereza, një gjithë tjetër që kundërvije, cila e fundos. Pra, ngritja saj edhe nga pikpamja e volumetrisë është absolutisht e pa pranushme. E dyta, nuk është stadium. Pra, është një govat e rrethuar nga një qendër tregtare, edhe nga një hotel që del se Kastravec. Pra, unë mendoj që marrja e arkitektëve të huaj, atë ka bërë një arkitekt, nuk e di se kush ka, po kam idenë që po bën dhe gjëra tjera. Po bën eksperimente për një Tiranë që do mendohet që do jetë Tirana politiko-arkitektonike, e një politikanit madh edhe një arkitektit madh. Edhe në qoftë se do të bësh këtë, ke para, ke mundësi, shko dhe bëjë një vëndje, dhe këtë tha dhe Maxi, pa dita, këto gjëra bëjën si në... Në Paskuqan, në fund të bulevardit të rinë. A i mendonë dhe se do ishte më mirë të ishte bërë në vorë, do ishte bërë një nyje cila bashkonë dhe dursin me... Po kush e pyti Maxin? Kush pyti arkitekt shqiptarë? Një qytet ndërtohet nga njërës që e duan. Pra ndesh është beratja që i bukur, se kanë dashur që në fillim, Gjirokastra. Këtu vini... E shpirtit të Gjirokastritëve. Nuk mund të ndërtonte një arkitekt që vinte nga Franca. Këtu vim një pyetje substanciale për hir të vërtetës dhe nuk dua të tingëlloj obsesiv, pa dyshim që si jam, po do më thënë, mund të nxjerrët një konkluzion i kulturuar, si më thënë, një konkluzion i arsyetuar, jo do më zëshmërisht emocional. Do më thënë, ju mendoni që kryeministri nuk e do Tiranë? Shiko, nuk do ta, se do ishte shumë e rëndë. Sepse ka në dorë shumë pushtet për ta ndryshuar Tiranën në mënyrë finale. Ska asë gjë në dorë, absolutisht, sepse mund të ndryshosh vetëm duke marë njerës që e duan Tiranën. Duhet marë arkitekt shqiptar, mund si shë arkitekt Tiranës.
japësh atyre në dorë ta bën punën. Jo një që vjen nga Holanda, tjetri që vjen nga Franca. Kjo është gjëja e domosdoshme për të bërë një qytet. Atë që thash, pa dashuri nuk mund të ketë arkitektu. Unë jam arkeolog dhe di që shof mirë se të gjitha veprat e antikitetit kanë betur tila, sepse kanë bërë njerës me dashurit madhe. Si e keni nga ndjek? Partenoni, nga gjitha ato që kanë betur pavarësisht nga dimensionet e vogla në krasim me godinat që bëhen sot, Partenoni mund të afush këtë stadiumi një 4 herë të paktën. Por kjo nuk e ullë vlerën e ti. Kjo është një karikatur në krasim me Partenoni. Ska dyshim. Si keni ndjekur ju ngjarjen e shkëmbimit të 12 miljeve me Greqinë? Në kuptimin çfarë ndjesie ju jep si ngjarje? Tani është një diskutim i gjatë, unë nuk jam kompetent. Unë mendoj që nëse është një zonë me interes ekonomik, do të thonë është provuar që aty ka naftë dhe gaz, atëherë duhet as gjykata, as kodion, praktikat ndërkombëtare nuk e zgjidhin këtë punë. Zgjidhja më mirë atje do kishim. Në qovë se do të gjenim investitor të marë nga qeveria shqiptare dhe nga qeveria greke, pra krimi një kompanijet përbashkët dhe cila në mënyrë të përbashkët do të ashfrizonte këtë vënd. Ju e dini që në qovë se nafta është 8.000 metra, ti mund të shpojsh këtu dhe të nëzirësh 4 km, pra nga 12 e bën 16, sepse nuk shkon gjithmonë sonda vertikalisht. Pra, kjo kërkon një lojnë dhe shmërije, edhe kjo kërkon që dy vënde, cilët, po themi, jetojmë prej mira vjetës të bashku, duhet këshim gjetur një gjutë për bashkët në interes për bashkët. Ju i keni shpëtuar përgjithsimit, generalization, pra përgjithsimit për grekët dhe serbët, për shembull? Shiko, në është tjetër të marrësh një çdo vend, pra unë kam miq shumë të mirë. Jo, desha me të i keni shpëtuar apo i keni bërë përgjësim në një? Kam grek që janë nga miqët e mi më të mirë, ca i kam humbur, do të thënë me shumë dhëmbje. Dimitri Glaros ka qenë rektori Universitetit të Janinës, një njeri jashtë zakonshëm. Unë, do të thënë, miqë si ai i kam të rradhë. Dhe pavarësisht se ishte grek, as ishte grek, ishte me të vërtetë një miq i mirë. Jo i vetëm i mirë, po tani më dëgjojnë do të kujtojnë shumë shqiptarë. Midis serbëve nuk kam pas marrëdhënie të ngushta me serbët sesa me kroatët, po themi, sepse janë një popull, pavarësisht se janë ndarë nga feja, po një gjuhë, një histori është në fund të fundit. Më thonë që për të paktën për serbët janë korrekt marrëdhëniet personale, sidomos në biznes. Një gjaka ndragetës. Më ka lidhë në gjë. Por, natyrisht që në politikë pasaj gjëra dhe në histori vinë sa gjëra që të krijojnë një lloj rezerve. Sepse është kur mjafton të lexosh Sevasti Qeriazin, kujtimet e saj për të kuptuar se çka vuajtur ky vend, ky popull, veçanërisht pjesa juglindore. Nga hegemonia e nga kërkesa për dominim e fqinjve. Një politikë, domethënë, e egër, e kundër një populli vetëm sepse ishte musliman, nganjëherë vetëm sepse ishte ortodoks, sepse Qeriazët, por besonin në mënyrë të ndryshme tek Krishti, edhe sepse flisnin një gjuhë tjetër. Besoj që kjo kohë ka kaluar, duhet të them që shqiptarët në plan ndërkombëtar po shihen ndryshe, se ambasador kam pas rastin të çekoj që ndryshimi i jashtëzakonshëm i italianëve midis imazhit që krijuan shqiptarët e 91-shit dhe imazhit që kanë sot. Donë, për fat mirë, ky imazh shplan një pjesë të pislloqeve që po psojmë nga politika në Shqipëri. Zotit Ceka, çfarë mendimi keni ju për Albin Kurti? Më pëlqen. E kam njohur që kur ishte i ri, i bukur dhe e kam takuar në Selanik, ku di shumë. Më një herë pas shqirimit të Kosovës dhe më ka lënë një përshtypje të jashtëzakonshme. Një djalë i butë, një djalë. Pavarësisht se qëndrimet politike i ka të prera. I ka të prera, por në natyrën e tij është shumë njerëzor. Edhe përfaqëson një diçka të re. E dëgjova zonjën Xharra që është tani më vure një pozitë vështirë, kam ishin 4 gra. Dhe që po më duket vetë jashtëzakonisht i butë, si të mos me një ati krasta, për ba, më duket vetë që më kesh vlerësuar komplet. Kështu që edhe është ashtu si që thotë Xharra, më thënë që ka një tendencë
edhe në Kosovë për të ndryshuar imazhin e politikanit edhe nga pamja e jashtme. Dhe unë mendoj që edhe Shqipëri ka ardhur rasti të heqim dorë nga politikanit nga tremi kalamajt. Sa dalin në televizor, asë nuk qeshin, dhe unë kanë shtuar dhe më shumë të zi në fytyrën e tyre, i bën edhe më të frikshëm një populli që, po themi, nuk e meriton dhe kur se ka merituar dhunën. Flasim pak për influencat geostrategjike, dashur pa dashur. Base kjo i ka krijuar një halucinim eksponentëve të fuqishëm të pushtetit në Shqipëri, sepse kur ti shkon takon për shembull presidentin e Turqisë Erdogan, një figurë autoritare, e ashpër, e prerë, e fuqishme, i cili ka bërë, sepse ka ngritur përqindjen e mirëqenies popullit vet në mënyrë galopante, që pastaj e detyroi të bënte referendume dhe gjëra. Nuk kishte një lidhje ajo që bëri ai. Megjithatë, raport me këto figurat që trëmbin kalamajt, ty të duket sikur ne navigojmë akoma, pra lundrojmë në zona të një lloje, do ta kisha thënë, të një lloje servilizmi psikosocial ndaj më të fortëve. Unë të pyes juve si njeri i kulturës, për vajzat e reja shqiptare sot, të cilat shohin baballarët e tyre të obsesuar me telenovelat turke, me Sultanin e Madhërisëm, inshallah, mashallah, do të thënë, ndërkohë që fëminia ime ishte një fëmini e pastër në raport me mua, unë mbaj mend betejën që është bërë për zëvendësimin e fjalës penxhere me dritare, që ka qenë jo e vogël në fuqinë e vet. Si e shihni ju shqiptarin sot në këtë tendencën për të shkuar drejt neo-otomanizmit apo perëndimit, le të themi, të demokracive? Do jenë sa të shmëndur, nuk e di se kush janë neo-otomanët sot. Edhe kjo është një vend i krijuar jo nga Stambolli, është krijuar nga shqiptarët që qeverisën Turqinë, siç thotë edhe që në Bejvlora, dhe pastaj me atë maninë e tij për pasur horizonte pa fund, kur erdhën në Shqipëri u gjenden si ato merimangat në një kuti, prej kartoni. Pra, edhe hanë njëri tjetrin. Kështu që ky është problemi i madh. Edhe vazhdojmë dhe sot. Ne mendojmë kush e di se ku në kancelari po flitet për Shqipërinë, se kush na ka në planet e tij strategjik, askush nuk na ka. E vetmi rëndësi që ka ky vend është negativi i tij. Pra, është një vend që hap të lashe. Dhe shpesh herë përdoret pikrisht, do rrish urt, apo të bëj këtë gjë, të hedh një gur. Pra, kjo është një vend ku kalon droga dhe tha, tani në vend të kanabësit po kalojnë droga dhe forta, dhe këto kalojnë në një vend që do t'i kaloj, po duash t'i pengosh, i pengon, apo i ka, unë kam qenë ministri brëndshëm, e di cilat janë mekanizme, ke 12.000 policë, ke prokuror sa duash, ke shërbimin sekret dhe këto i ndalon me njëherë. Po këtu duket që ka një lloj, po themi, një lloj vajë. Vajosje. Kjo e vajos këtë punë. Kështu që, së dyti, ne nuk kemi një krim lindor. Për kundër, Zilindja ka dash nga fundoste. Otomanët nga mbajtën deri në minutën e fundit. Apo ne qëndruam deri në minutën e fundit. Jo, nga kanë mbajtur, nga qonin ushtri, ndërko, kur vëndet e tjera shpallin pavarësin, këtu vinin ushtri otomane në kërëngritit e 1990-ës, të 10-ës, 11-ës, janë 4 vjetë kërëngritje me radhë. Kërëngritje që, o thëmë kërëngritje e Kosovës, nuk janë kërëngritje e kësa që kemi mbetur. Apo sepse historie e Shqipëris dhe 1912-ën ka qenë historie e Kosovës, që është e vërteta. Lidhja Prizrenit, lidhja dytë e Prizrenit, kërëngritje dhe mdha që ishë me nga 30.000 burra, jo me nga me qeta me 12 vetë. Profesor Ceka, ku prishet gjaku këte nga ne? Që lidhe ka? Qëfar e destabilizon? Nuk prishet. Qëfar e destabilizon? Një loj mes ditera, mediterane, si me thënë, një bregdeti? Për kundra, unë mendoj që deti e forcon njeri unë, por kjo ndodhë... Po t'ishin si Petro Marko, të gjithë do ishin ashtu është e vërdet. Është një rrugë kalimi, rruga Ignatia, rrugët e... Shiko, më fali të tentoj të bëj edhe
një tentativë kështu eliptike, sepse më intereson, jam shumë i lumtur që jeni këtu sot me mua, edhe sepse unë mendoj që fjala juaj do duhet të ketë vesh për ta dëgjuar nga njerëzit nga 25 deri në 45, që do duhet të ketë fatet e këtij vendi në dorë mbas duket i prillit ndoshta. Edhe kur të duan xhanëm, si ta ketë kismetin, se sot bilesh hedhur një term që nëse në prill nuk do ketë ndryshim, atëherë populli shqiptar mund të akuzohet për komplicitet, për bashkëfajtësi. Deri këtu u hodh një tezë nga më të guximshëm. Po, vjen nga një lloj dëshpërimi, sepse siç thash, ka një shkputje midis intelektualit mirëfillt që vlerëson lirinë dhe ata që vlerësojnë lirinë jo tek ne, por në çdo vend botës nuk janë më shumë se 10% e popullsisë. Pjesa tjetër adaptohet. Kështu që nuk mendoj se do ndodhi në një çudi e madhe në 25 prill. Ajo që unë pres, nuk pres që të vi, po themi, rinia në pushtet. Ky do ishte iluzion dhe do ishte edhe gabim. Ajo që da të themi, hajtë fusim 50 rinj. Jo, rinia është në pushtet, me thënë drejtën. Nuk është rinia, ata janë. Unë besoj që është një rini që po shkatrohet pak nga pak me korupcionin dhe vjen në pushtet për të përfituar. Dhe kjo është gjë pjesa më e keqe e rinisë. Por mund t'ju them që vendi më i suksesshëm në Europë nuk u thiqet as nga një ri, as nga një ere. Shtezja, Gjermane, Merkel, që shkon me trast në supermarket dhe veshë një ta gjaketa. Dhe kur i tha një fotograf, po mirë, prapë këtë gjaketë, tha, unë nuk jam modele, po jam kryeministre. Batuta me famshme Merkelit është shkëmbimi me mbretëreshën Elizabeth. Ajo i tha, kur u takuan, mbretëresha i tha, zonjë tha më thanë që ju kishit një ditë të zënë sot. Ajo tha është detyra ime për të pasur ditë të zënë. Kështu që prozaike finale. Pra, është një njeri me cilin nuk zihesh dot, nuk bën dot sherr, domethënë nuk krijon sherrë. Është në të gjithë veprimtarinë e saj brenda Gjermanisë dhe jashtë Gjermanisë, është njeriu që shpreh atë që kanë fytyrë. Lëni të përmend një term gjerman me që ju e përmendët Gjermaninë sapo. Kur ne e përcaktojmë atë që ndodhi, që ka ndodhur Gjermanisë në përjetësinë e saj me teutonizmin, që është në fakt një term interesant, në mos gaboj është Lebensraum, që do të thotë hapësira jetike. Pra, janë me supremaci, janë të fuqishëm, janë të mençur, janë të kulturuar, janë me shije, janë punëtor, janë me disiplinë, kanë territor të vogël. Çfarë bëjnë? Zgjerohen. Ajo që më ka bërë përshtypje mua është shqiptarët anti-Lebensraum. Si më thënë, janë të mdhej bërë akoma të vegjër. Përveç kësaj, ndajnë në tresh. Tashti, zvoglohen, sot, po jam shokuar dhe të shqetësuar një ditë, ndërkohë që shkoja në Prishtinë me veturë, dëgjoja në një radio që atje një personazh kishte bërë një studim që më duket sa kriminale, aq edhe hajvaneske në një sens, po ka në çdo vend, që thoshte ngjizja e kombit kosovar. Që të mos lasur. Ka mos ditë më thonë, që në tje si e keni për raport me këta? Shiko, kjo vjen pikrisht nga konfliktet politike dhe nga interesat ekonomike. Në sondajet janë bërë nga 91-92, ku dhjën, edhe më vonë me shqirimin e Kosovës, dilte që mbi 99% kosovarëve ishën përbashkim e shqiptarëve të Kosovës. Ishën përbashkim me Shqipërinë. Tani, sondajet të regojnë një rënje të ndjeshme. Kjo që kanë një gjutë tjetër... Jo të ndjeshme, Leonid ju korrigjoj. Sondajet të regojnë një rënje finale. Po, mirë. Të pashpres. Ska gjë. Shiko, ideja e bashkimit të tokave shqiptare ka rënë. Nuk në Europën e tanishme. Sepse ajo mund të ishte aktuale në 1912. Po, fani të them një, fani të them. Jo, ta mbaroj të them, sepse kjo është Europa. Kjo Europa thotë që ti ulim kufit, hapu, Gjermania nuk ka më Lebensraum në kuptimin që të zhvendosë gjermanët, zhvendos financat, zhvendos industrinë, teknologjinë dhe me këtë fiton, s'ka nevojë të fluturojë andaj përkundrazi, po merr njerëz, nuk po eksporton njerëz. Kështu po them edhe për Shqipërinë. Ne jemi më afër se kur sot me Kosovën. Kemi një gjuhë, një mentalitet, paka shumë, të njëjtës shërgji,
I ke në Tiranë, i ke edhe në Prishtinë për habin time, por ka një ndryshim të madh. Sa kalon atë që quhet kufi, që s'është më kufi, ndjen një gjë tjetër. Ka një më tepër rregull, më tepër disiplinë. Kuptohet se cili është në vendin e tij. Unë kam të njëjtën ndjesi sikur shkoj në Korçë. Duke di e keti apo jo? Korçë duket një vend tjetër. S'është, ma kanë thënë dhe tuaj, shumë vjet përpara. Po ky është një vend tjetër, ky është një popull tjetër. Me vërtet. Pra, kjo tregon që ne kemi tharmin. Pra kemi dy vende, kemi Prishtinën dhe Korçën, që për mua janë tharmi. Unë do ta zhvendosja edhe kryeqytetin, Kukës, ëh? Sepse edhe Kukësi. Në Prizren. Kukësi, Prizren. Edhe Kukësi është Kosovë, siç është edhe sepse është Prizren Kukësi, siç është edhe Tropoja është Malësia Gjakovës. Pra, nuk i ndajmë dot. Ne vetëm do shkojmë drejt bashkimit, me shkrimtarët përbashkët, me filozofët përbashkët, me intelektualët përbashkët, cilët zhvillohen, kanë kontaktet e tyre, në një ditë më të mirë se sotmja, me një politikë tjetër, me njerëz që duan të ndërtojnë kombin tek mendjet dhe jo tek kullat, unë mendoj që përsëri do jemi shumë afër. Profesor Ceka, e mbani mend ju? Unë vetë përpiqem shumë të mbaj dhe nuk e kam të pamundur plotësisht, përfundimisht, me zi mbaj mund gjëra për të vërdetës. Po, e marri u mund himnin e Shqipëris? Nuk kanë vetë ma thoni. Po. Okej. Ju jeni njëri arkeologjisë, jeni njëri politikës, ju jeni njëri i të folurës hapur, jeni njëri i butë sa kam unë një ndjesh mëri, do t'ju kishin ngrënë. Do t'i kishin shqyër në politikë në qëfëse do kishit pasur më shumë ego. E që më duesh? Jo, jam i bindur, po jeni këshu, jeni si mishi buti antilopës. Sot kam mik, edhe në anon kam mik, edhe, po themi, Berishën, ulemi herë pas herë pim kafen, nuk kam mik më të mirë se ata, në kuptimin e njerëzën në cilët, si shtonë në dikur kemi bërë ushtrinë bashkë, sepse ka qenë të mamë ushtria e përgjën. Duke patur parasysh, në vënd të bëja unë pyetjen juve, që nuk është një pyetje shumë në modë sot, as nga pipamja nacionaliste jo, as për vetë shërbimin socio-emocional të shqiptarve, sa të vjetër jemi ne, këtë zota bëj. Po, duke ju referuar himnit, si një ngacmim impulsi, do të rojë Shqipëria? Unë, kur kam një lidhje çuditshme midis himnit dhe presidentit, ndoshta nuk është, duket sikur s'ka një lidhje, por... Pozicionit të presidentit? Për derisa, në ky vend ka një kushtetut, ka një president, një flamur, një gju, një himn, dhe kur presidenti i simbolizon, i mbron këto, i integron, ndoshta dhe për historinë e gjatë që kam unë me presidentin aktual, që nga fillimet, që nga 90-ta, kemi hecur paralelisht në një rrugë që e kemi parë njëri tjetrin me bishë syrit, një farë mënyrë miqësisht, kur s'kam pas një ndeshje, por mendoj që është një pik e fort ku mund të varim kushtetutën. Duhet kemi një vënd ku varim shpatën, ku varim përkrenaren e Skënderbeut, dhe për fatë mirë, edhe kur flasë me optimizm se diçka do ndryshoj, do thot që një institucion e kemi. Po themë si qytetarë, nuk po themë si së është partijak, do kapim gjukatat së shpejti. Kam besimin, kam bindje. Dhe pastaj, pak nga pak, do fillojmë një ndryshim. Ne nuk kemi nevoj për një klasë të re. Kemi nevoj për një shtetë të ri, për një republikë të re. Apo që cila të ndërtohet me bazën e ligjit, mi bazën e drejtave njerëzore, mi bazën e respektit, solidaritetit, edhe humanizmit. Kjo është ajo që na mungon. Nga regjia më thonë që e kemi kaluar të gjithë kohët, në fakt, edhe kolegët e tjerë që ju intervistojnë, kam dëgjuar, kanë ndjesinë që ju është e shkushme biseda televizive me ju, dhe meritash e juaj. Faleminderit, tash unë kam një lidhje të vjetër me Krastat, shumë pak njerëz e dinë që jemi të dy elbasanës. Pak kështu jemi. Prandaj, po ti na ke dalë çik nga trajektoria. Jo. Them se ajo pjesë e genit është e butë dhe është abiding by the rules. Por është i drejtë edhe kjo më bën krenar që jam elbasanës.
Faleminderit shumë, profesor. Të dashur televizionistë, ne sa më përfunduam një intervist të gjatë për Shqipërinë me profesor Neritan Cekën. Ndërkohë i afrohemi zgjedhjeve në Kosovë, zgjedhjeve në Shqipëri, 96 ditë nga sot. 96 ditë të rëndësishme. Ervin Goci, profesor i universitetit në degën e gazetarisë, sot më dërgoi një mesazh miqësor privat, ku thoshte që ne të gjithë duhet të bëjmë një përpjekje individualisht që ti monitorojmë jo vetëm këto 96 ditë, po dhe ditën e zgjedhjeve, sepse zgjedhjet mund të blihen, pra mund të vidhen, rezultati i zgjedhjeve mund t'i kushtojë shumë Shqipërisë, le të jenë të ndershme ato. Dhe rrugës që vijam për studio e mendova këtë dhe thash, po, ndoshta është ai moment, i thash jam dakord plotësisht aty, ju i ktheva këtë përgjigje, ai ka shumë të drejtë, i ka shkuar në mendje një gjë shumë e mirë. Këto 96 ditë nuk duhet të jenë 96 ditët e kota të një province të pavlerë. Duhet të jenë 96 ditët e mendimit të analizës të njerëzve të cilat duhet, të cilët jetojnë në një vend për ta dashur atë vend më të mirë e që punojnë për këtë ditë për ditë. Ndërkohë kur t'i afrohemi ditës së rëndësishme të zgjedhjeve, do të flasim në mënyrë më konkrete që të dim se çfarë të bëjmë dhe pse. Deri atëherë, paqë një javë të mbarë dhe 96 ditë të mbara padyshim. Takohemi të martën që vjen.